Mardhjen e sezonit veror, turizmi është kryefjala e ditës, për ende në Shqipëri, janë fuqi masat anti-Covid që kufizojnë lëvizjen e qytetarve në orare të caktuara. Shoqatat e operatorve turistik kërkojnë që këto masa të rishikohen në mos të hiqen fare në mënyrë që të nxitet ardhja dhe lëvizja lirë turistëve të huaj në vendin tonë. Ne do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë njërin nga përfaqësuesit e këtyre operatorëve, kryetarin e Unionit të Operatorëve Turistik Shqiptar, Rrahman Kasa, i cili i ka drejtuar një letër qeverisë shqiptare. Zoti Kasa, përshëndetje. Së pari, çfarë flitë drejt për drejt në letrën tuaj që i keni drejtuar qeverisë shqiptare dhe cilat janë kufizimet për cilat ju diskutoni? Ne kemi dërguar qeverisë, jo qeverisë faktikisht, sepse mos i ti përcaktojmë saktë gjërat, Ministrisë së Shëndetësisë dhe Komitetit Teknik të Ekspertëve, disa kërkesa që i mendojmë që janë bërë barierë për turizmin, për lehtësim, për ardhjën e turistëve të huaj, ose për relaksimin e turistëve të huaj në Shqipëri. Sepse ne jemi në një moment kur turizmi ka mbi muaj që ka filluar, dhe kemi marrë edhe gjatë saj kohë edhe të themi review apo përshtypjet e turistëve. Dhe njërë ndër ato paknesit e tyre është pikrisht kjo mundësia për të mos u argëtuar apo për të zbavitur në pas orës 10, e cila është koha që përkon edhe me le themi situatën e pushimit aktiv që ata mund të bëjnë, sepse gjatë ditës po thuaj se turistët shfrytëzojnë plazhin, shfrytëzojnë detin, dhe pas taj në darkë kanë nevojë për një pushim pak më ndryshe. Një ndër këta është edhe aktimi nëpërmjet muzikës. Kështu që për këtë arsye kemi që spaku orari që thyet gjerë në mesnatë, që të jepet më shumë kohë të argëtohen apo të zbavitën turistët që vinë kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacion për të pushuar dhe për të relaksuar. Përveç tjetër kemi kërkuar heqjen e orës policore, pra pasi besojmë se kjo nuk është më e nevojshme në kushtet që Shqipëria ka incidencë mjaft ulë. Nuk besoj që ka një problem madhështi orës policore, e cila na ka probleme, le themi, me organizime a me shërbime që ne u ofrojmë partnerëve tanë që policuesit e tregut me turistë huaj në Shqipëri. Çfar bën lejimi i muzikës pas orës 12 të natës? Se ka nga ata që duan të festojnë, por ka dhe nga ata që duan të pushojnë? Po në fakt, nuk për mua nuk përbën asgjë nëse do respektohen rregullat, pra nëse do respektohen protokollet anti-Covid. Pra duke pas parasysh distancat, duke pas parasysh ambientet, dhe nëse bizneset e ndryshme i plotësojnë këta kritere, për mua nuk ka as problem. Sepse virusi është një lloj, kontaminon domethënë njerëzit një lloj si natën dhe ditën. Bile ditën ne kemi një përqendrim të madh për disa zona të kryesidomos kryeqytetit, zona e blokut, jetë në për fare apo në për restorante, që e cila është për mu nuk të duhet lejoj, për duhet qeveria, shteti, në përmjet strukturave të ti, duhet ndërhynte për të reguluar situatën. Pra, asgjë nuk për problem nëse respektojnë regula. Sepse qdo që duhet bërë me regula. Por me që këta e kanë problem këtë pjesë, dhe kjo ngelet që themi njësë një objektiv i vështirë për të realizuar, ndoshta 100%, atëherë s'paku ne mendojmë që të shtyhet deri në 12. Zoti Kasa, ju parashtruat si problematike edhe orën policore. Në fakt, nga kjo orë përjashtohen ata persona që janë të detyruar të lëvizin për shkaqe pune, kështu që nuk besoj se bëhet fjalë për operatorët që presin turistët. Jo, ka një, dhe më thonë, një ndryshim kjo që sa po thatë, sepse në rasti konkret, operatorët ndërkombëtarë që sjellin, pra që furnizojnë tregun shqiptar me turistë huaj, kanë në marrëveshje të tyre ose dërgojnë disa përfaqësues të tyre, cilët janë në kontakt me turistët, i presin ato bashkë me operatorët shqiptar, por ato ndryshe nga ne, japin atyre kontaktin, u japin një welcome in Albania, edhe bëjnë kontaktin e parë me to, i orientojnë ata në drejtime të ku ata do të marrin në autobusët, pra që ta përshkruaj fix problemin, i orientojnë ata sepse mund të janë 10 autobus që presin, dhe në qovë se ata nuk do të i orientojnë të autobusin 1, 2, 3 apo 4, pra shumë e domosdoshme prezencia e tyre në aeroport,
edhe për faktin sepse ata janë përfaqësues të kompanisë, pra janë njerëz besuar të kompanisë dhe këto nuk u lejohet edhe mbas kontratës, por edhe mbas protokolleve Covid nuk u lejohet të thojnë një autobus me turistë që kanë marrë makinat me qira për të shërbyer gjatë kësaj kohe, i cili shoqërojnë autobusin deri në hotel apo anasjelltas, në hotelin aeroport. Pikërisht këta persona, pra që quhen delegat apo përfaqësues tyre, cilët janë bërë objekti ndalimit nga policia apo i penalizimit nga policia. Ndërkohë po i rikthejmë edhe një herë çështjes së muzikës, ju kërkoni që të paktën të jetë deri në orën 12 të mesnatës, është disi mbase një lloj teke kjo pasi turistët e kanë të qartë se ka masa për pandeminë si kudo dhe çfarë do të ndryshonte në fakt. Po ka masa, ka, por ne nuk po kërkojmë që fqiet tani kanë heqë këtë masë, kanë heqë orën policore. Kosova ka heqë, Maqedonia ka heqë, Malizia ka heqë. Edhe disa vende europiane kanë heqë. E parë dhe e dyta, pikërisht ne duhet të përfitojmë nga këto, sepse siç përfituam nga fakti që Shqipëria ishte vend i hapur, pra pa teste, pa karantinë dhe ne patëm një rritje të madhe të numrit turistëve, atëherë nuk ka arsye se për këta gjëra që unë i konsiderojmë më të vogla, ne të reduktojmë numrin e turistëve dhe të japim përparësi fshive tan për të rritur numrin e turistëve, numrin e tyre turistëve. Është shpallur si prioritet vaksinimi punojësve të turizmit. A janë vaksinuar të gjithë? Nuk janë vaksinuar të gjithë, por ka një numër të madh të stafëve të vaksinuar që shërbejnë në sektorin e hotelerit turizëm. Kjo është një faktor mjaft i madh, pra faktor plus, sa një ndër qarështohet me faktorin që u sapo përmenda, hapja e një numër të konsiderueshëm qendrash shëndetësore në destinacion verore. Prapë është një faktor plus, dhe duke pas parasysh këto vendime shumë të rëndësishme, cilat janë pro turizmit, atëherë unë mendoj që qeveria duhet të marrë parasysh dhe këto, sidomos Komiteti Teknik Ekspertë dhe Ministri i Shëndetësisë, të marrë parasysh dhe këto kërkesat tona që janë, le të themi, më pak të dëmshme, apo më janë por bëjnë të përbëjnë një thelb ose një kuptim në sektorin e tonë, sektorin e turizmit, nga që heqin atë, dhe më themi, review-t, apo përshtypjet, apo mërzitjen e turizve, të një kategorie turistë, se po themi gjithë turistëve, të cilët duan të aktohen, apo duan të zbavitën në gjatë periudhës pushimeve tyre, në plazh, apo kudo që ata ndodhen. A janë gati hotelet të presin turistët duke respektuar protokollet e përcaktuara anti-Covid? Unë them që shumica për këtyre janë dhe kanë respektuar protokollet, bile edhe vitin e kaluar, kur për fatin nuk kishim asnjë të infektuar gjatë atyre pushuesve që erdhën vjetë, me gjithë numri ullët, numri vogël krahasuar me 2019, por gjithësi ne kishim, ne qëndruam si destinacion turistik, kishim dhe mbritje me avion charter, turizëm të organizuar, por plus sajt ishte turizmi individual, turizmi nga rajoni, i cili bëri të mundur të mundur që të bjetonin hotelet e bregderit, dhe me gjithë se hotelit ishim plot, ne nuk patëm rastet infektuarish. Edhe si vjetë vazhdojnë bë një mujë e një të situatë ku nuk kemi. Kjo të regon që hotelet për i respektoj, por ndërkohë edhe kemi fakt, parasysh fakt, që kemi një numër shumë të ullet të mundur të rastëve dhe jerëzit janë imunizuar pra në njërë naturale, kam bërë vaksinat, dhe nuk përbëjnë objekt, nuk janë objekti për hapjes virusit. A ka rezervime dhe çfarë avantazhi ka ky vit në krahasim me vitin që lam pas? Po pikërisht, pra, sa po e thash që ka rezervime, ne aktualisht kemi rreth 30 avion charter në javë. Përveç për të posaqërit thua dhe turistë sporadik, pra turistë individual që vinë me makinat e tyre, vinë me linja ndryshme ajrore apo tetare dhe avantazhi është sepse ne jemi në situatë shumë më të përmirësuar pra se vitin që kaluam. Jemi në kushte shumë më të mira sepse një pjesë e madhe e popullsisë së vaksinuar apo që është imunizuar në mënyrë natyrale sepse ka kaluar Covidin, por kemi avantazhin që në sektorin e turizmit, sektori i turizmit pothuajse në shumicën më të madhe është vaksinuar. Dhe përveç kësaj kemi edhe avantazhin që kemi pas gjithmonë, që kemi ofertën e lirë, kemi bregdet shumë mirë dhe të pasur. Kja është aja që na jep, ose në pikat e forta që na jep avantazh përsa i përket sektorit, apo shfrytëzimit të sezonit veror. E qartë, nga vjen numri më i madh i turistëve këtë vit?
Po përveç turistëve tradicional, që themi janë turistët nga Kosova, që përbëjnë edhe numër më të madh, mbi 2 milion, janë pushues nga Kosova, kemi edhe turistët që tashmë janë vërtetuar në Shqipëri nga Polonia, që është tregu më i madh nga Bashkimi Evropian. Kemi nga Republika Çeke, kemi nga Bielorusia, nga Ukraina, nga Rusia, së fundmi, por edhe turistë nga Gjermania, Zvicra, Serbia, kemi një diversitet të treqeve. Por shqiptarë që duan të pushojnë jashtë, ka? Patyshim që ka, sepse është një kategori shqiptarë, cilët janë duan të pushojnë jashtë. Kjo nuk do të thotë që ata nuk kanë dëshirë, apo nuk kanë bërë pushimin në Shqipëri, apo nuk do të bëjnë pushimin në Shqipëri, por duan të alternojnë, duan të kombinojnë pushimet e tyre dhe për të johur dhe me kultura ndryshe, me shërbime ndryshe. Ka pa diskutim, por deri tash ka qenë mbyllur kufiri i Bashkimit Evropian, sidomos cili është më kërkuari, por me vendimet e reja të Këshillit të Bashkimit Evropian, themi që do të përmirësohet situata dhe do të ketë edhe shqiptarë që të shkojnë jashtë, e cila padyshim do të sjellë punë operatorëve turistik apo agjencive të udhëtimit, cilët për hir të vërtetës nuk kanë pas aktivitet për shkak të mbylljes së kufive. Zoti Kasa, unë ju falenderoj për bisedën që zhvilluam së bashku. Ju uroj punë të mbarë. Faleminderit juve.